Që 3 vite neve kemi hap derën edhe me të aksioneve me shtëpi edhe banesën. Ajo që ka na e bëmë sot, që ishit bashkë me neve ju, është përditshmëria jonë. Како gjithë brofti tje lugje, zoshtë një denes ke pomognafte? Për familjen e sodit ka ardhur një kërkesë urgjente nga përfaqësuesi jonë. Familja është gjetë në rrugë. Unë jam shumë e lumtur, s'di çka të them. Edhe ajo ka të bëjë më shumë me kuzhinën tonë humanitare në Prizren. Për ndryshe, gjitha kjo bëhet nga fondet shqiptare, mrena për mrena trojeve edhe jashtë, edhe nga Evropa. Вие ги барате нив, они ве бараат вас, како стигаат донациите до вас? Jo, Jetimat e Ballkanit nuk kërkojnë ndihmë më asnjëherë. Kanë qenë fillimet e punës tonë atëherë kur na kemi kërkuar që të na bashkangjiten njerëz të vullnetit mirë. Popullata jonë e din tash misionin tonë. Është edhe tjetra që donatorët e na mujnë me zgjedh se kanë dojnë me ndihmu.